Vetëm e zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të vërtetohet disponimi popullit, konsideron njeri i dyti opozitares VMRO-DPMNE, Aleksandar Nikolovski. Ai në fjalimin para mbështetësve në manastir, përsëritjes së partisë së tij, nuk heq dorë as nga ideja për referendum për procesin negocues me Bashkimin Evropian, përkatësisht për shantazhin nga ana e Bullgarisë, siç e quan ai. Znajte dhe ka iniciativë me ideja za... E dini se kemi inicuar ide për referendum për çështjen kyçe për momentin për Macedonin, ndërsa kjo është shantazhi që na bëhet nga ana e Bullgarisë në raport me integrimet europiane. Për këtë konsultimet janë ka fundi dhe siç kemi paralajmëruar në periudhën që vjen, do të dalim me qëndrim konkret dhe me metodologji konkrete në raport me këtë çështje, sepse e shohim se nga qeveria as pak nuk tërhiqen. Nikolovski nuk dha përgjigje të drejtë për drejtë në lidhje me sugjerimin e djeshëm të zëvendës kryeministrit Artan Grubi se në përbërjen e deputetëve të VMRO-DPMNE-s tashmë ndjehet një krah properëndimor i disponuar që t'i mbështesë ndryshimet e kërkuara kushtetuese për përfshirjen e bullgarëve në mesin e bashkësive shtetëformuese në Maqedoninë e Veriut, si kusht për vazhdimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Sipas Grubit, kontaktet e përditshme me deputetët e opozitës japin shpresë se në kuvend do të ketë mbështetje prej 2/3 për ndryshimet kushtetuese, përkundër bindjeve të zëshme të kreut të VMRO-DPMNE-s, partia do ta kundërshtojë këtë proces në cilin sheh rrezik për bullgarizimin e Maqedonasve.